Të ndëruar teleshikues, jemi në programin e mëngjesit, gjithsesi me mysafir të ftuar në studio. Mysafir për sot kemi zgjedhur pra trajnerin, gjithsesi edhe administratorin dhe sekretarin e klubeve të ndryshme të cilat veprojnë në komunën e Shtimës. Është Nesër Saliaj, trajner në klubin kickbox dhe karate Skënder Saliaj në Shtimës, si dhe Ramis Mojlin, administrator apo sekretar të klubeve gjithsesi të kickboxit në Shtimë. Mirë se na erdhët. Mirë se zgjat. Atëherë nderuar Saliaj, a na tregoni se kur është apo kur janë formuar këto klube dhe na tregoni vitin prapërsisht. Faleminderit më së pari për ftesën që na keni bërë. Klubet e arteve marciale në Shtime, që i kemë tri klube, kickboxin, boxin dhe karate, janë formuar ndikon vitin 2015. Boksi dhe kickboxi zyrtarizuan vitin 2015, kurse klubi karates, se tash që kemi ndryshuar emrin dhe kemi bërë Viosa, është formuar vitin 2019, dhe për atëherë është marrë me aktivitetet të karates. Boksi dhe kickboxi tash për vitin 2015. Mirë, për sot nëzënë se keni të registruar në këto klube? Po tash afërsisht i kemi dikon gjatë nxënësa në tri klubet. Sot kryesisht janë tri nxënësa, tri nxënësa të shkollës. Edhe për se cëllim klub, fillimisht ishtin me ushtru në tana sportet, pas ta i klasifikoj edhe dohën veç e veç. A janë të regullë të kështu dhe disiplinën po? Disiplina në sportet marciale është baza e suksesit. Gjithçysh disiplina është edhe për nxënësa respektuar shumë. Mirë shumë. Atëherë, nderuar Ramiz, mirë se na ke ardhur edhe ti në studio, na trego funksionin tuaj në klubet sportive. Përshëndetje për teleshikuesit tuaj, faleminderit për ftesën dhe për kontributin që bëheni me shfaqje edhe në ekranet televizive dhe me çu mesazhin për aktivitetet sportive, se këtu faktikisht janë edhe të domosdoshme për shëndetin edhe për rinin e komunës tonë që t'jenë më afër sportit edhe ju më afër rrugëve. Unë si administrator në klubet e arteve marciale, gjithsesi funksioni im zyrtar është sekretar në klubin e kickboxit në Shtime, Skënder Saliaj, për ndryshe asistoj edhe të boksi dhe jam antari kryesis në klubin e karatis Viosa, që është reaktivizuar vitin e kaluar në janar të 20-s, që përmendja trajneri. Ka qenë më herët, po aktivitetet i ka pasur shumë të vogla, kështu që tashti ka bërë një bum të madh dhe një angazhim shumë serioz. Edhe në kohëdër të kësoj dua ta përshëndes edhe kryetorin e klubit, i cili na ka përkrahur shumë dhe është te promotivuese, është afërsisht është i pandashëm edhe gjithmonë në aktivitetet tona krah për krah. Mirë, gjithashtu edhe ne përshëndesim mysafirin. Mirë, atëherë akoma si më na tregu në pika shkurtër sa është vështirë më marr me sport dhe me klubet sportive? Nuk është e lehtë për arsye se çdo sport e ka kostën e vet dhe ka shpenzimet e veta, krahas kohën që duhet me nda për ta. Duhet me humb ditën, duhet me humb edhe javën, duhet me humb edhe vikendin, kur është një kampionat i merr një ditë apo 3 ditë, sikur ndodh edhe shumë nëpër televizion, edhe për atë ekip janë 3 ditë të humbura pe familjes, pe shoqërisë, pe punës. Po me që tha të na ka ndonë ndryshë se i kena morë në shpërbje. Po pra tu ma vëndë të jep në detaje trajnëri. Êshtë e mundim shumë. Një fëndirët atër këthemi të ndërruaj nëse të në tërgoni se cilat janë ororet e trajnimit. Qëfar kuhe zakonisht e kini ju të caktu me ororin? Ta që kemë tri ororet dhe kemë prej 2, prej 4 dhe prej 6. Zakonisht prej 2 kemë e këta 3 dhe në karate më shumë. Pej 4-ve kemë kickbox edhe box, kurse pej 6-ve kemë me ekip. Me ekip cëllët janë të përgatit për gora ndërkontore. Mirë, deshta të pës për vendin e trajnimit, pra pikërisht atë studio, si e quen e ju ku bënë trajnimet, palesën sportive, jenin me palesën sportive, se e di që pak më erë këni pas probleme pak me lokal. Drejt me thonë, deri tash kemi pos të loshe pak me objekte. Fillimisht kemi ushtru duke i falendëruar komunës drejtorisë për të arsimit,
Si ne ka lëshu salën e shkollës e Meduroku. Salën e shkollës e kemi shvezu për 3 vjet dikon. Pastaj kam dalë në lokal privat shtu, një kohë, një vit. Tashti me rregullimin e salës palestre sportive, tashti jemi palestre sportive, e kemi një salë të vogël atë që quhet kabinet, çdo salë sportive të mëdha qytetit është kabineti, çka zakonisht atë më shumë është parapome për sporte luftarake, për boksë dhe kickboksë, se duhet më vendos mjetë aty në salë të mëdha, nuk mund më vendos mjetë thasë për shemë dhe të gjana tjera. Edhe mendimin që si vjetë në kanon qeveria, ministria e sportit, dhe ne kemi rrit me investu edhe donator, një donator nga shtimja, Ismet Rexhepi Euroguma. Mendimin financiar që ne i kanë dhonë, kemi arrit me investu një shumë bukur të madhe të mjeteve aty, dhe salën njëherë për herë kemi shumë mirë, thuja me gjitha kushtet dhe aty. Mirë, Ramiz, da të rego, ju vesh u deklarua si administrator dhe sekretar. Administrator i kujt dhe sekretar i kujt, i cilave klube? Na përshkojmë si bashkë dhe shumë aktivitete kena po bashkë këtë vit, të tri klube të arteve marciale, me thonë është klubi i boksit Skender Salia, i klubi i kickboksit, ku atë jam edhe sekretari i këti klubi. Antar kryesie jam në klubin e karatesë, anë pëse ka e mre një vjo, sa na jemi të bashkë në zonësët i kemi në tri fusha që jemi të istërdit, për të parë tani cilë në zonësa do t'janë ma special në karate, cilë do t'janë pak ma të sukseshën në boks edhe në kickboks. Trenire për meni, si vjetë kena bo kushtet mira të sala, ambienti është shumë i përshtatshëm, investimet po, dhe me këtë ligjin për subvencionim që është bo presën që kemi edhe të natyrë tjetë në remrohen që të mujna prej me aty në djemve të sigurojna kushte, të sigurojna rrugtim. Na shpesh herë e me metë në gatët apo të pakë në stërvitje kampingu që quen, për në doli ashtë venit për shemë në klubi, një avë dita apo dhe dita ta më shkëput për kësaj për ditëshmërije, me bo një trenim dikon ma special, që kërë e bojnë krejtë kontarë, edhe aja është shumë e dobishme, edhe në nënë morale, edhe në nënë fizike, edhe kje gjithë mund edhe nga ka kriju e ndek tani në përgara ndërkontare. Shpresoj që ta shtim tarmën me lemrimin e donatur dhe të morën. Pandemija pak na qiti pej sistemi, që kur krejt fusha tira edhe këto të sporti. Da në të ndrejta në viti 20 ka qenë vetë që mos me përmenë korma. Mirë, gjitha këto që i thajtë ti tani, për më interesan sukseset cilat janë. Qka keni arritur ju gjatë? Të sukseset të ne gjithë mund dijem shumë mirë dhe shumë pozitiv, po me knasija kësha galu fjallën trenerit, se kjo kom është bërthoma, është motori i ketë ati suksesin shtime dhe numre në medaljen edhe ty në pres në e të trenerit. Një, atërë, pro, dhe të shkoj me pak më vonë me këtë përgjigje, pak më vonë po. Mirë, atërë, në të regoni, zëtë njëse, se cilat, sa organizimet kampioneve sportive keni marë pjesë në brenda Kosovës, si dhe jashtë saj. Dhe, a keni fituar në një vend dhe cilat janë shpërblimet, apo që si shta Ramizi medalit që keni fituar? Para se të përgjigjim këtë pytje, deshte me tregu pse kemi tri klubet edhe bashkë. Po. Arsyja është, unë jam i vetëmi trajner, mungesë trajnerave të tyne sporteve, në komunën tërë, jem dhe tërgu me zhvillu tri Në mënë në tri klubet i aktivti? Jam i vetëmi unë trajner, edhe pse këto sporte lidhen njëma me tjetërën, dhe të ndimoj njëma tjetërën, edhe arsyja pse kemë tri sporte është përshkak mungesës trajnerave. Sa i përkat pjesëmarrjeve në për garat vendore dhe ndërkombëtare, dhe pjesëmarrja nuk nga ka mungu, gjithëherë i kanë aktiv në gjitha garat gati në vend, si në kampionat e ashtu dhe në për turnire, si manë tradicionale, memoriale, turnire ndërkombëtare në rana Kosovës. Kemë pos një përfaqësim mjaftë mirë, kemë pos edhe suksese
mjaft mirë çdo vit kemi pas kampiona në për sporte, sidomos në boks dhe në kickbox. Në karate ande jemi pak ma matri në këtë drejtë, sepse karriera ime, jeta ime ka fillu thotë në sport me karate si fëmijë. Mirë po, dhe të jemi pak ma vanë si klub tash, dhe të nuk i kemë dy vjetë aman plota dhe dënë një kur pak ma shumë për me posë sukses në këtë lami. Në boksë dhe në kickboksë, dhe vetë kemi posë kampiona për i klubit tërnë, kemë shumë medalje, kemë shumë pjesëmarrje. Mi po të lenë se këtë në qëtë vetë, për shumë kickboksë, më kanë lani dytë, kemi posë nivel Kosovës, me kampiona, kemi posë gjësej 4 kampiona, edhe 7 kemi posë 9 kampiona. Në boksë kemi posë 1 kampion, për qëtë vetë, apëse ka qenë vetë shumë i mangët me gara, me aktivitetet për shkak të pandemisë, gjithë e dimë. Mirë po, sukseset nuk kanë mungu. Se i përket pjesëmarrjeve në përgara ndërkombëtare, edhe të kemi mjaft pjesëmarrje, sidomos në kickbox kemi ma shumë. Kemi prej vitit 2017, është një turnerë botërorë së mahat në Turqi, gjdo vjetë tradicional. Gjdo herë morën pjesë dikon gjatë shtete, afërsisht 2000-2300 nga Rusë. Kemi posë sportistë tonin, Norbërin, kemi posë dy herë ka morë pjesë në turnerë. Një herë ka pronë medaljën e argjentë, dhe të vendin e dytë. Pastaj në kampionate evropiane, në 2017, ku të jetë me medalje bronzë, të vërën e trejtë në Evropë, dhe të kampionat zyrtarë. Pastaj kemi pas, gjithashtu për Orbën për flasë, pjesëmarrje në kampionatin botëror në Itali, ku nuk ka pas sukses aty. Gjithashtu prapë në 2019 në Hungari në kampion evropian, edhe aty nuk ka mujt me kalu me pos medalje, që e ukon një konkurencë shumë e mollë. Pastaj në boksë kemi pos në Gjorgji Rinda Veleo, një nëzonë që e rej, cëla ka me pjesëmore në soj, ka siguro dhe venin e tretë në Evropë. Edhe në 2020, në vitin e kalum, kemi pos prap një pjesëmore në kampionatin në Evropian, me Dalmatin, Dalmasaliaj, edhe nuk ka pas sukses për shkak të pandemisë dhe për shkak se kemi ditë sakt a do të mohët a ju sigur shumë kampionatet tjera vjetë të anullun edhe këtu nuk kemi kanë sigur të në ka orë një ko shumë e shkurt në përgatitë. Dhe të gjësej të i tashi kemi dy medalje evropiane që ka për një klub edhe për një komune vogël si që është Ionia është mjaftë shumë, se me morë medalje evropiane nuk është letë. Tu duke vazhdo në konkurencë që është në Evropë. Mirë, kime thonë ndalë o të qka se dhe kamë? Se për këtë karate se kemë edhe një garus dveçantë, që me dëvërtit ka ndiku shumë sportin e karates, e kemë gjerdeti Smojdi, i cili është edhe i vërbër, dhe të 100% shkolla e vërbëristi është 100%, dhe t'i ka të humë bërësit krejt në gjatë luftës të fundit. Ai është aktivizu dhe të në vitin 2019, ka fund në vitin 2019, edhe shumë shpejt në kampionatin e Kosovës ka marrë pjesë, dhe pse ka mëveç performansë, kështu s'ka posë kundur kandidatë. Mirë po për fatë atë kanë qëllu një numër shumë i madhi gjyqtarëve ndërkombëtarë, botërorë. Ka qenë Milo Madhashefi gjyqtarëve të botërorë që e nërën me këqyrë se si për shkërë në kampionatit, si për organizohet kampionatit në Kosovë i karates. Dhe ata jenë befasu për të mirë. Në befasu për të mirë dhe në kanë premtu se gjithdetit dhe të mërë pjesë në kampionatin e Evropian zyrtarë
për atë kategorinë veçantë. Edhe tash jenë të përgatit, edhe besoj se këtë vetë në maj, Gjevdeti dhe të merë pjesë në kampionatën Europian, për kategorinë veçantë. Mirë, a është problem më mësu lo karate? Nuk është problem. Sigurisht se ata si mësojnë karate dhe ushtrojnë karate, sforje dojnë atë sport. Dojnë atë si hobi. Se pa e do është atë një gamitë se punë një sport është probleme dhe edhe me posë sukses. E vëllajti aty në djemëve e vojzave se vinë me ushtru karate, i bon me posë sukses. Mirë falënderit, atëherë Ramez, në tregoti sa është përkrohja komunale apo nga kuvendi komunal, gjithsesi edhe nga Federata e Kosovës. A keni përkrohje qoftë, domthonë, financiare? Përkroja institucionale komunale është e vogël për arsye se komuna e Shtimës është një komunë me numër të vogël edhe banorëve dhe me linjën buxhetore gjithashtu është prej komunave të vogla. Përkroje ka me subvencione, më thonë vetë, për që të shpenzimet administrative që i kitë. Me atë përkroje në këna mujtë në me mbulu, për që më shumë për është e regullë gjithë vetë. Këtë vetë që e landë, më thonë, në buxhetin e rime këndjes janë përshin klubet sportive nga Ministria e Kulturës, si vlenë cilë, për se cilin klub, të e se kanë qenë ndome 1.200 euro për pajisje dhe për gjana që klubet i him në funksion për rime këndje. Aja në kanë dimu, në atë aspekt në përmenja të njëri maherët, kështu që kërë kemi grumbullu në këto funde, pak për komunës, pak për Ministrisë Kulturës, pak për donatorëve në meni herë hapat e pore këna bëha, kemi dhe një shenjë që në kemi nevoj për ndima dhe ndima i uve është kja. Për shambull, sërë kemi në hapat e pore kemi një sal për shtërvitje të kompletume, e tani e produkti sërë atë dhe ma vënë, se na pa salë dhe me shumë probleme dhe pa përkroje, kemi arritur me vazë suksese. Nësë treneri shkështë në një kronologjike 2017, 2018, 2019, 2020 për gjitha sukseset kontarë ndërkontarë, këtë vetë ne si klube kemi nëmru 27 medalje për komunën e Shtimës. Mirë shumë. Dishtat pës diçka që the e ka kostën e vetë sporti. Starti do të t'i kishë pajisjet, për të kishur do t'i kishë pajisjet për të vazhduar me trajnim. Personale për se cilin sportist. Po. Apo, a ka qenë problem, me një fjallë të thamë, t'i siguroni në fillim, në start, se qysh në fillim, kur keni startu, besoj që s'keni pasë përkroje aspe i komunës, aspe i federatës. Fillimi, ka qenë i vështirë të përtejt? Do të shpjegoj, përkrojën komunale kemi pasë të jasë e gjitha vetë. Por me një numër të matë klubëve, në një komunë që ishë Shtimja, për shemë nëse tashtë edhe pepe detajaj, së është edhe publike për opinionin, për shemë këtë vit ka arritë shumë atje 33.500 euro për krejtë sportet, për krejtë klubet të lëgajitë, futbolin, volejbolin, handbolin, tani për vojza, për djemë, klubet e tuna, edhe të ndohet ka 500 euro, 700 euro dhe 1.000, 2.000, 3.000 krejtë klubeve. Nuk e qaja shumë, po konë ndome për shdë vit, diku dhe vite ka qenë edhe ma e vogët, edhe, po, këna posë përkrojë bilisë për qitë administratë për shtu shpenzime. E por, zëtë do shta me thonë që në kone të rishtushme, kër kemi shku në për kampionatës, si do mësë të karateja, kër henëm në 2019, kër nuk ishme, në vishin në to, janë të reta tame edhe e veqitirë me eme në mikrofonë, në të do të në posë sportistat gati. E shë probleme edhe i huazimit pajisjeve për klubeve tjera, se se cili i kesh dë në renë, dë i kesh më rena, dë të i pregadi. Edhe atë emocione nuk i harroj kur edhe në fond, se kur o falë fjole administratorit, të në jam përkrasi këty në klubëve. Kur në ka orë momentet e fundit, gora e veteranve, do me pëtën su këtëmi si treniri është, to e kena pasën në pjesën e veteranve, e kam përpëmu bashkë me disa meli tjerë, edhe nuk ishë në kumë i gjithë pajisjet mbrojës, se në kratë e është obligative. Edhe është shumë e të shtush me konkret salën, e kemi ullëmtu dhe e kena gjithë një pansirit, e në kë për me asiguru trajnerit të në tani në nëzonsa për këtë klubin me do me bëtë tifë. Po tërse problem më bë kombinime për klubin është tjera? Po tërse tre ose katër ishin krejt garuësit edhe tashtë të vatë askeshin ma shumë se një për veti. A bu këtë në të shishë ku me gjeti, së në marën atë një diçka që është profesionale. E është të pandishë. Sigur dolit mi vini ka mirë, tashtë do të me pasës. I gohin me telefonën. Mirë, atë e shkrim këto, indirën në set, pak marat e përmendët,
të ndëruarin Gjeda Smoli. Ju, si që pash në historikun e klubit e juaj, kishi potencuar se ka rritur shumë, edhe pse i Verbër ka rritur shumë rekord, dhe mon në të periulla, cilat periulla ka rritur rekord? Unë në thash, Gjeredete o aktivizu në 2009 mëjten. Thot, ka fungë në 7 orë 2009 mëjtës. Dhe për da në 10 orë është kom në kampionati i Kosovës. Për në karate. Edhe ai qatë kampionat, performimin e pore ka pos, paracitin e pore ka pos qatë kampionat. Edhe shumë nuk kanë besu si këj ka veç 2 muje gjysë, 3 muje. Po dhe për i vullnetit të madhë? Mi po ka pos vullnetit e madhë, për punë edhe me një farfur me... I ka ndryshu edhe jeta private. E ka po si për mui ka me vondi shka. Se në karate ko edhe gora, për shumë, si nuk ka nevoj mu bëllava që me dikon, mu rej me dikon. Po është ngora në kota. I thuj ngora në kota, që gjitha i ko për smeq. Edhe kam rinj shumë mirë. Ramez, Gjevdeti është vla juaj. Atëherë, si unë ditë ju, kur vendosi, pra, Gjevdetit mirët me kratë, Elios të regjinë, në elëshon videon, tjetërën video regjitë, ta shumë i Gjevdetin duke bërë atë, ka marë pjesë. Po, me thonë të vërtetën, të po pytë për Gjevdetin që shka fillu me kratin, po iniciatori i kësojnë është trajneri dhe fillimisht lojme për... Ja, kjo video është? Po, fillimisht lojme për pjesëmorin e gjithin karate dhe për iniciativën që do të përgatit të trajneri. Sot të pikopë, tha, qysh orientohet Gjevdeti, apo më dihë mënë pak. Edhe në fillova mi spjegu qysh orientohet, kur ne i temi për ushimin, apo për diçka, apo dera është në orën të mëjë, të mëjë të lejë, për shumë, në tëmë në orientim e orë, kështu. Unë për spjegaj ti, tha, sot unë vijë diçka. Êshtë një lidhje me, o kuptën. Tha, me karate, është me kanë, tha, me gjithë. Në tanë kam qenë shumë skeptik. Po, dhe vo, i befasu. I dhe befasu, me dhe me një herë këmë posën e që prejnë basë luftës, faktikisht e Gjevdeti është invalid i luftës, Gjevdeti ka rënë në minë, dhe këtë tragedie ka ndodhë dhe me 21 qërshur. Këtu, nëse bërë më lidhë, këtu ka qenë dhe të funi këtë soj gore kampionatit, sa Gjevdeti po një funi. Ne kemi shu këtu për të apor në gjarin që ka ndohë. Shumica në komës janë goti veç në komë të hecë, përshkak se veç ka përfëndu kampionati, kjo konë veç si përformim, dhe tash ata në komës janë aty aji durë si pizetë të. Ajo është njënë këtë qështarëve ndërkomtarë. Pashtë në mes? Edhe në linë ndërkohë shumë. Me orientimin edhe me jetën e Gjevdetit jam morë prej mas luftës, por është këtë i prej shërimit nga Gjermania. Dhe e kom po orientimin edhe të nëzansëve tjerë dalë të Verbër në shkollë, edhe kom qëndru shumë kohë në shkollën Gjelevendita në Pej. Dhe kur pëtë këtë trajnerë, në imaginej shumë ata që kësha po, kërë kam po se ure në dëkotës fizike atje. Dhe prej herë e di shumë vështirësit, për me mujtë me arrit një sukses së kur pretendeshin këta. Edhe kur jam shku mas një 4-5 ditë, më tha hej, me orë, tha nuk po bajke, tha du të më shku me hapa. Tha du të mi kalzuhën e gjithit fizikisht. Edhe minerë këmë imaginu sot dhe veç për një katë, kur të më na veç për atë një minutë, televizjeve në karate, së herë du të me demonstru, e së herë du të me apërcijet dërën, mi kalzuhë, diri ku me shku, diri ku më nalë. Edhe jam shku i këmë po në palestëve, të jam habite dhe në vetë këmë thonë, edhe kje për dhe kam u bo. Edhe faktikisht, aja pjesë e videas ato është prezentimi i parë i Gjevdetit. Ndërsa video tjera dhe sukseset tash ka arrit më ndryshu katat, dhe më thonë me bëllë një tjetër, edhe janë të befasume edhe federata, edhe kryetari federatës të karatis, edhe selektori, me të arritur ato dhe përshpesuri që kampionatën europian dhe ta kemi një profesus Kosovës në këtë kategori. Varë zotit këtë sukses në tarëmën në Gjevdeti. Na ishëm në fakt dje një vizitja banëm në sritit, pa i nuk qëlloj. Për fat na duke shku në dorë në studi, këto i vesh ishtarë. Kështu që pota qëft jetë edhe i prezent, kështu të bëjmë një në qëzim, po për fat kështë nuk qëlloj në ato momente. Po si do qëft,
një video ne ofruat jo për ta por domonën se prezentimin e ti. Atër, nderuar Nesret, na tregoni se cilat janë planet e juaj në të ardhmen. Shkojmë regjia me videon e parë, ta shohemi trajnimin duke bërë xhevdetin në sallë, ja. Cilat janë planet në fakt nëse? Për si vetë kem mjaft angazhime. Menojmë dikun fokus e për të smarë në posë, kapinatime në Europian. Në kampionat e Europian edhe në botëror. Në kickboxi kem dë në zonësa si kemi qunë në kampionatin në botëror. Edhe në Europian e kem dë. Gjithashtu edhe në box pretendojmë që tre në kampionatin e Europian. Edhe në karate kem xhevdetin. Thotë, tash veç kemi fillu me angazhim intenziv, thotë, prej jove si shkoj, me qatë ekip. Edhe shpresojmë pej shumë pjesëmorëve se do të kemë sjellim edhe medalje. Atëherë, suksese. Faleminderit. Mirë, tregom arritshmërinë. E klubit juaj, ju që si administrator apo si sekretar që jemi, të regoni se qka pritët prej ati klubit, sa me ndoni se do t'ja arrini, apo sa është prishmëria të në kështo? Ta është faktikisht nga kemi një dëfishim të nëmërit, dhe me thonë në këtë vetë ka sërëtu një interesim shumë i madhë, dhe prishmëria është e mollë, e shalla në kemi ndalesa se barjera se dhe 2020 ka mujtë me qenën dëfishja soj që na e kemi arritën. Kur thejmi që ne kemi qenë 3 mujt të izolum, 3 mujt pa aktivitete, e vetë me gjithë që ka mujt me bom, me nëzonsa që ka pos ma ofër treneri, edhe me video online të ju pregadito në kuhën, të ju kërku se cilët që janë pjesë e grupit edhe e kumë përcijlë. Kur fjetë fjona administrimi dhe vetë, e kumë përcijlë punën që e kanë bon teren, se cilë për nëzonsave për gjithë dhe dytën dit ka pos me që një video në grupë me kalëzut që ka bon dhe ku ka stërbit. Jemi mundu me mojtë në kanonë bëfasi kampionatët se një kohë s'kenë në leju me heqë edhe në patëm rastin e bëkserve që në metën jashtë 2020 edhe u këtyrin tani në kohën e pandemisë. Për këtë vetë përshmërin e kime shumë të modhe, kushtet janë t'ju kriju trenerit që me përnu pak ma shumë, tash t'ju kanë bon edhe disa pej garuzve të ma hershëm që i ka mund mi shfrizu si ndim së si asistent, për arsye se mi mojtë tri klube një trener është më njaftë e pështirë. Ndodhë që shka në ora 2 këtë jetë në ora 20, asë në më mëjtë e 30, bu është për me pikafet. Ko angazhëm? Angazhëm i madhë. Atëherë, ndërë në nësatë, në qka kështë preferu apo supozuar për teleshëpusit tanë? Unë më shumë kështë pas një neftes për print e gjithë të rive që me angazhu në për sporte, se sporte jo shëndet. Nësë dhe me thamë me angazhu vetëm sporte në karates, boxit apo kickboxit, po me dërgu atë ku ata e dojnë qatë sport, se qatë sport që e dojnë kanë edhe talentin. Unë jam shumë i vinjën se në Kosovë ka shumë talenta, vetëm duhet punë në angazhim edhe serëzitet. Pa punë dveçantë nuk mund të më bo asë kush i dveçantë. Pa punë të jashtëzakonshme nuk mund të më bo asë kush i jashtëzakonshme. Nëse shkojmë në punëve standarte, keme konë njëtë. Standard, jo t'jash zakonëshme. Mesajë për konë pra? Tash sporti është shëndeti i rinis. Edhe për që ata kësha bëtë i rinë, pësa ma shumë, djemë të ri, vojzat të rejat mirën me sport. A mes të përfund, s'ka mund në afrugë është rrët përmjive se këti vazhvishërime? Për shënë zhitë kësojna sirjes për me afro kulturës sportit, sportit është disciplinë, sportit është kulturë, sportit është traditë, edhe për mes kësojnë edhe ta kanë të bindë të gjithë prindit që janë të investu në armërinë e të mirë dhe. Rruga dhe rrugë të na janë bërë shumë të rëzikshme, edhe shumë sfiduese, peshu e mërinin të në degeneru, kështu që i kësha bo lukëtje gjithëve, të bashkuën sportit, ato kësë mija mund të ketë një, mija mund të ketë një sukses, në cilin do prej sportit, ju vishë në klubët e tona. Po sporti edhe pse guxoj me bëth thirrjen edhe mi bashkangjit ti mesazhi, guxoj se na si Kosovë ka qenë vogël,
Arishmërim më të madhe e kemi valë si popull në sport dhe në kulturë. Muzikë, sport, jemi e përse mësë me shku këtu dhe mësë me vazhdu. Atëherë të ndërruar të rishikues, dëgjuat pra thirrjen e trajnerit dhe administratorit, gjithsesi sekretarit të tri klubeve, po ashtu dhe trajneri i tri klubeve, zotëri Nesër Salijaj, të cilin e patëm sa herë sot për programin e mëngjesit, gjithsesi rreth klubeve të ndryshme të cilat veprojnë dhe punojnë në komunën e Shtimes. Ne ju falenderojm paraprakisht për pjesëmarrje, të cilën dhe gatuat këtë emision të programit të mëngjesit, në pika shkurtra për të informuar gjithsesi qytetarët e komunës së Shtimes, po pse ju edhe klipjanët edhe më gjerë, me përqyton se me të vërtet punohet në Shtime, në gjitha aspektet e mos të lasme edhe në aspektin sportiv. Falenderit për mundësinë. Falenderit, nëse kisha mujtë me shtuveq edhe ne. Por, na. Duhet të përshëndesat pej studis, falenderoj edhe ata, antarët e kryesisë, sekretarët e dy klubeve tjera, kryetarin Gjemshe Rashiti dhe të gjithë ata bashkëpunëtorë, se nuk jemi veç në dy pjesë e këtij suksesi, se me menaxhu tri klube nuk mund vetëm dy vetë, kështu që krejt për fundi kisha përshëndet gjithë ata që në kanë bështet. Gjithë stafin. Edhe televizionet edhe të gjithë të rishikus. Pande shumë atër të ndërur të rishikus, këtu është në fundin e programit pra me mësafir të ftuar në studiot, programit mëngjesit, ne ju lejmë ende me tutje me vazhdimin e programit mëngjesit në televizionin Spin TV. Qaset kënshme, qëndroni me ne.